Zonja dhe zotëri delegatë, faleminderit dhe në emër të kolegëve për besimin që na dhatë për drejtimin e punimeve të kuvendit. Spari dua ta nis me një ndjes. Për ju që jeni këtu në sallë, për ata që janë holl, për gjithë delegatët e kuvendit, për vonesën në fillimin e punimeve, e cila ishte rrjedhoi e procesit të zgjatur të regjistrimit të delegatëve. Së dyti dua t'ju falenderoj sepse shumë nga ju kam takuar qindra dhe qindra para se të fillonin dhe tani kam një sallë të mbushur para me fytyra, me emra, me identitete të cilët kanë udhëtuar për 30 vite me Partinë Demokratike dhe Partia Demokratike ka udhëtuar për 30 vite me ta. Unë e di, siç dhe ju e dini, se linçimet, decibaut dhe fletrufet që na mësoi revolucioni kulturor kinez nuk na janë ndarë, nuk ndahen dhe sot, por dua t'ju bëj me dije se të dhënat që kam këtu konfirmojnë se ne kemi shumicën dërmuese të delegatëve. Kryesia e Partisë Demokratike në mbledhjen e ditës së djeshme ka vendosur që në ndihmë për menaxhimin e punimeve të kuvendit të krijoj një komision me të cilin janë ndjekur procedurat e regjistrimit delegatëve dhe e gjithë vendimarrja që do të ndodhë në kuvend. Në sekretariat janë miratuar nga kryesia Indrit Sefa, Helga Sallaku, Aurora Domni, Ervis Gjako dhe Hergert Alimerko. U alezova këto emra sepse pasi kanë marrë të dhënat e 14 komisioneve të krijuara po me vendim të kryesisë partisë për regjistrimin e delegatëve në komisionin 1 Florenca Dullapi, Endi Mehja, Jurgen Regjepi, të komisionin 2 Gzim Luca, Lidja Makishti, Zamira Bushati, të komisionin 3 Bërgim Shehu, Marcel Mira, Alfred Loka, Ilir Kodra, të 4 Ferit Troci, Isa Ajazi, Gens Gjysheni, Artur Saraci, të komisioni 5 Majlinda Kaculli, Blerim Kuqja, Bujar Vreto, Gerald Bedalli, të 6 Endri Jaupaj, Hekoran Velijaj, Ervis Pisku, Aurel Malko, të 7 Erjon Luka, Ilgner Vora, Qemal Sula, tek 8 Pashk Ndoci, Ardian Gjana, Gjoalin Laska, Kastriot Caka, tek 9 Luan Haka, Afrim Bardhi, Altin Fiku, tek 10 Altin Shabaj, Benard Ndreca, Asim Burgaj, Namik Selfo, Albi Mehmeti, Edi Gjelili, tek 11, tek 12 Junik Dushku, Vasil Kolvani, Angjelu Shyti, Jetnor Meka, tek 13 Shpëtim Muska, Alket Goga, Edmond Matarangasi, dhe tek 14 Klement Dauti, Hatigje Qendra, Kastriot Ajdini, Arben Dosti. Nga të dhënat e regjistrimeve, në të 14 komisionet e verifikimit të mandateve të delegatëve të kuvendit, sekretariati pranë këtij komisioni, pasi ka hartuar përmbledhjet, më ka dorëzuar të dhënat e pjesëmarrjes. Kuvendi kombëtar i Partisë Demokratike ka gjithsej
7.626 antarë të vënë. Nga të cilët, si pas prezencës të nënshkruar prej se cilit prej delegatëve të këti kuvëndi, kanë qenë të pranishëm dhe janë të pranishëm në kuvëndin e datës 8.4 delegatë të kuvëndi. Duke theksuar se këto 5.004 zonja dhe zotri delegatë të kuvëndit kombëtar të Partisë Demokratike nuk janë numra, janë emra, janë firma, janë identitete dhe është digniteti së cilit. Si kryetari i këtij komisioni për drejtimin e punimeve i kërkoj strukturës të Partisë Demokratike që ditën e nesërme, pasi të janë hedhur në sistem, 5.004 emrat që kanë nënshkruar pjesëmarrjen në kuvend në Partisë Demokratike të bëhen publike. Konfirmoj. E kemi diskutuar që të mund të operonim më shpejt, t'i bënim që sot këtu në salë publike, por si që thash, ne u detyruam një orë me vonesë të fillonim punimet e kuvendit për arsye të procesit të zgjatur të nënshkrimeve të atyre që kanë ardhur për të marrë pjesë. Tani, do të procedojmë me miratimin e rendit të ditës, i cili është bërë ditur dhe i ka shku se cilit prej kolegëve delegatë dhe nuk besoj se ka nevoj ta lexoj. Kush është dakord me rendin e ditës? Bazuar, ka kundër? Ka abstenime? Miratohet. Bazuar në rendin e ditës, ju parashtroj tre vendime që do marrë këtë kuvend dhe 1-4 vendim që ka të bëjë me një ndryshim në statut. Vendimi i parë është vendimi për të ratifikuar rezolutën e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike të datës 12/10/2021. Është një vendim që është bërë publik, është i njohur nga secili nga ju, është i njohur për publikun, është i njohur për antarësinë e gjerë të Partisë Demokratike dhe për të racionalizuar kohën nuk marr përsipër ta rilexoj këtu. Kush është dakord me miratimin, me ratifikimin e rezolutës? Ka kundër? Ka abstenim? Miratohet. Vendimi i dytë. Me propozim të kryesisë partisë në mbledhjen e ditës së djeshme, pas një diskutimi dhe debati të gjerë brenda kryesisë partisë demokratike, kryesia i propozon kuvendit kombëtar që në funksion të të ardhmes të partisë demokratike dhe të Shqipërisë, të mbrojtjes së vlerave euroatlantike dhe të parimeve themelore të saj, të mbajtjes gjallë të shtresës së të nesërmes dhe të jetësimit të aspiratës mbarkombëtare për një Shqipëri si Europa, riafirmon fuqimisht se vlerat euroatlantike, parimet e etikës konservatore dhe të moralit politik, marrëdhënia e ngushtë dhe e pa ekuivok me SBA-t janë të paprekshme. Duke mbështetur të gjithë vendimarrjen e drejtanishme të Këshillit Kombëtar, të kryesisë partisë, të kryetarit që nga kuvendi i datës 7.4.2021 dhe duke parë të ardhmen e vendit në udhë kryq
dhe të ardhmen e partisë demokratike të kërcënuar, nga jehonat të së shkuarës, nga një frym revanshiste që kërkon të delegjitimoj dhe shkatëroj opozitën, nga flukse me frymëzim dhe ide antidemokratike dhe kundër vlerave identitare të pro-amerikanizmit dhe pro-europeizmit vendosë. Një, shpallja nën grata nga qeveria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës është e papajtueshme me çdo funksion drejtues në Partinë Demokratike të Shqipërisë. Dy, të mbështes fuqimisht iniciativën për dekomunistizimin e vendimmarrjes dhe përfaqësimit politik në të gjitha institucione shtetërore dhe publike dhe të partive politike. Kuvendin ngarkon organet e Partisë Demokratike për zbatimin e këtij vendimi. Kush është dakord me këtë vendim? Ka kundër? Abstenim? Miratohet. Së treti. Ju thash ka edhe një vendim, por po e kaloj pas kësaj, sepse më duket që ky është më i rëndësishëm se sa edhe ky vendim i tretë që do marrim. Prandaj po e vendos për nga radha e rëndësisë në diskutim me juve dhe në miratim nga ju. Bëhet fjalë për një ndryshim në nenin 58 të statutit të Partisë Demokratike për të shtuar tek neni 58 një nen që ka të bëjë me krijimin si një strukturë statutore të Aleancës Qytetare për Demokracinë. Për ta qartësuar dhe shpjeguar, ftoj zotin Alibejaj të parashtrojë këtë ndryshim në statutin e Partisë Demokratike dhe pastaj të kalojmë në votim. Faleminderit zoti Gjana. Në cilësinë e përfaqësuesit të Komisionit të Rishikimit të Statutit, në bazë edhe të diskutimeve që Komisioni ka pas dhjetë, me propozim të kryesisë Partisë Demokratike, propozohet që në statutin e Partisë Demokratike të shtohet dy dispozita. Propozohet pra që në statutin e Partisë Demokratike të shtohen dy dispozita të cilat i dedikohen krijimit të një strukture të re organizative e emërtuar si Aleanca Qytetare për Demokracinë. Përmbajtja e dispozitës është e tillë, nga përmbajtja saj do të kuptohet edhe qëllimi ngritjes, misioni, synimi me të cilën kërkohet të arrihet nëpërmjet kësaj strukture. Pas nenit 58 të statutit, shtohet neni 58 fraksion 1 me përmbajtjen civion. Neni 58 fraksion 1, Aleanca Qytetare për Demokracinë. Pika 1. Përveç organizatave partnere të nenit 58, të tillë, partia ka edhe Aleancën Qytetare për Demokracinë. Pika 2. Kjo organizat partnere përbëhet nga intelektual me reputacion profesional dhe ose kontribut të spikatur në shoqëri, të cilët shfaqin interes dhe bashkëndajnë vlerat dhe parimet e Partisë Demokratike. Antarësimi në parti nuk është kusht për pjesëmarrje në Aleancën Qytetare për Demokraci. Pika e tretë, Aleanca Qytetare për Demokraci synon të analizoj dhe të jap mendim kritik me sugjerime konkrete dhe konstruktive ndaj politikave, qasjeve dhe nismave zyrtare të Partisë Demokratike, duke ndihmuar partinë të forcoj dialogun, lidhjen dhe debatin konstruktiv me shoqërinë. Dhe pika 4, Partia Demokratike e Shqipërisë garanton përfaqësimin e Aleancës Qytetare për Demokracinë me të paktën 10% të të zgjedhurve në pozicionet vendimmarrëse ose drejtuese të Partisë Demokratike.
Neni dy, ky vendim hyn fuqi me njëherë. Ju falenderoj. Besoj me që ka të bëjë me ndryshime në statut, ka në një koleg delegat që do të shprej. Po, urdhëro, zoti Hoxha. Ka një mikrofon, ju lutem? Ka kërkuar Zënel Hoxha. Propozoj që në statut të vendoset edhe një pikë ku të ketë një përfaqësim në 1% të caktuar për të gjithë mërgatën shqiptare. Besoj që është drejt propozimi, por besoj që është i brenda shkruar tek Alianca Qytetare, sepse forumet partnerët Partisë Demokratike janë të njohura, forumi gruas dhe forumi rinis, dhe përcaktimi i strukturës për të përndjekurit politik. Natyrisht, pjesa e opinionit qytetar, e shoqërisë civile dhe e mërgatës shqiptare të paret pas viteve 90 kanë qenë të papërfshira. Besoj që me këtë nen është e përfshirë ose është synuar të përfshihen pikërisht këto kategori të cilat nuk kanë patur një përfshirje statutore. Po. Faleminderit zoti kryetar. Me ndryshimet në statut që ne kemi bërë në korrik të 2021-shit, diaspora ka përfaqësues në Kuvendin Kombëtar të Partisë Demokratike dhe ne kemi delegat sot të ardhur nga degët e Partisë Demokratike në disa prej kryeqyteteve të botës, sikundër ja ku ngritën disa në këmbë, sikundër kryetarët e degëve jashtë territorit të Shqipërisë janë antar me të drejtë vote në Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike. Ky është sqarimi i parë. Sqarimi i dytë, propozimi është mbajtur shënim nga sekretariati përkatës dhe sigurisht do të analizohet për ndryshime në të ardhmen statutit të partisë, sepse sipas statutit propozimet për ndryshime në statut bëhen vetëm nga kryesia e partisë ose 1/4 antarëve të Këshillit Kombëtar. Pra nuk mund të ketë propozime të reja në mbledhjen e kuvendit kombëtar, duke qenë se ka një procedurë të veçantë se si bëhen dhe miratohen ndryshimet e statut. Ne kemi mbajtur shënim propozimin, do të analizojmë mbledhjes më të afërt të kryesisë së partisë. Faleminderit. Kush është dakord me ndryshimin e nenit 58, duke shtu nenin 58 fraksion 1? Ka kundër? Ka abstenim? Miratohet. Vendimi i fundit ka të bëjë me propozimin që kryesia e partisë i parashtron kuvendit të datës 18 dhjetor, lidhur me miratimin e programit organizativ të Partisë Demokratike. Është ndërtuar në tre rubrika. Rubrika e parë ka të bëjë me aktivitetet e propozuara, në të cilat, në pikën 1, është konstituimi i këshillit koordinues në shkollë politikë në secilin qark. Miratimi i strukturës së këshillit koordinues dhe strukturës organizative të partisë në çdo nivel, brenda 31 dhjetorit 2021. Së dyti,
analizimi situatës për çdo degë, lidhur me rezultatet, lidhur me strukturat e degës, lidhur me potencialet njerëzore, lidhur me komisionerët, vëzhguesit, grupet mbështetëse e tjerë. Konkluzionet dhe analizat e bëra në nivel degë. Grup seksioni dhe seksioni të jenë pjesë e informacionit në databazin e Partisë Demokratike. Deri në 15 janar 2021. Rubrika e dytë e këtij programi organizativ ka të bëjë me organizimin e zgjedhjeve në strukturat e partisë. Pika 1, identifikimi strukturave të partisë të cilave u ka mbaruar mandati dhe ku është krijuar vakancë, boshllëk në strukturë. Ngritja e grupeve të punës për çdo drek dhe organizimi i zgjedhjeve në nivel seksioni dhe grup seksioni deri në 15 shkurt 2021. Dhe pika 2, zgjedhjet në organet drejtuese të degës ku është krijuar vakancë, konstituimi i kryesisë së degëve dhe pas procesit të zgjedhjeve të organizimit deri në 15 mars 2021. Dhe problemet të tjera për degët janë spari, identifikimi problematikave në teren, angazhimi dhe mbështetja për të adresuar këto problematika nga deputet dhe strukturat drejtuese qendrore të partisë dhe prezenca në median lokale dhe rrjetet sociale për problemet lokale të qytetarëve. Dhe dy, ndjekja dhe bashkëpunimi me degët për detyrat e ngarkuar nga sekretariati organizativ. Ngarkohet sekretariati ekzekutiv i partisë për nxjerrjen e udhëzimeve përkatëse në zbatim të këtij programi pune që pritet të miratojë Kuvendi. Kush është dakord me miratimin e këtij propozimi të kryesisë për programin e punës Partisë Demokratike për periudhën vazhdim? Ka kundër? Abstenim? Miratohet. Tani më zhvon në dorë një listë me diskutant që fillon pa humbur kohë me Flutra Aqka, pastaj Agron Gjekmarka, Emiliano Quni, Ervin Saljani, Gjergjioni, Flamur Hoxha, Roland Bejko, Namir Lapardhaja, Agron Kaplanaj, Greta Bardeli, Jonila Godole, Marian Geci, Oriela Nebijaj, Ina Zhupa, Grida Duma, Enkele Dalibej, Alfred Rushaj, Jorida Tabaku, Enkele Darica, Veap Kola, Fatbart Kadili, Dragush Vogli, Skerdilajt Dhuli. Pra janë dhe 23 diskutantë.